dhe mbi të gjitha. Në një seancë të qetë dhe me tone të ulta, parlamenti miratoi me votat e mazhorancës projekt ligjin për bashkëqeverisjen. Më shumë se sa për mbajtje aktit, debati në sallë u përqendrua tek titulli ku termi bashkëqeverisje u përdor për të testuar qëndrimin e opozitës. Do bashkëqeverisim ne tani nëpërmjet platformës, do na vini me shpatulla për muri. Dhe ne do themi po faleminderit, ne po bashkëqeverisim. Kjo ka qenë ndrajon që të bashkëqeverisim me ju, po jo në mënyrë tradicionale, por në një mënyrë inovative. Don se ligji për bashkëqeverisjen i referohet asaj me qytetarët, nga çmimi i zëvendës kryeministrit, nxiti përgjigjen e nënkryetares së Partisë Demokratike. Por të harroj ai që foli e të harroj kushdo tjetër që këtu në këtë parlament do të diskutojmë ne për bashkëqeverisje. Do të diskutojmë ne për vendosje bashk të dy palëve politike, për votime bashk të ligjeve. Ftesa për bashkëpunim apo bashkëqeverisje u përsërit edhe nga një zyrtar tjetër i lartë socialist. Dhe unë e di që kjo termi bashkëqeverisje ju rezonon keq, nuk ju pëlqen. Natyrshëm, ju do jeni në opozit për i kohë gjatë, ajo që sot ka shumë nevojë ky vend është që për çështje që kanë ndikim të drejtë për drejtë tek cilësia e jetës dhe shërbime ndaj qytetarëve, ne do t'i lëmë me njëan dallimet politike. Për të folur në emër të demokratëve ishte regjistruar Oert Bylykbashi, i cili diskutimin e përqendroi tek nisma, ku akuzat e ekzekutivit nuk munguan. Me ligj kërkoni të bëni atë që nuk e bën një administratë tërë. Me një super agjenci doni të zëvendësoni një shtet krimbur, por ka një problem. Nuk ngrihet në këmbë një kal i ngordhur duke goditur me thupër. Ka ngordhur. Qëndrimet e ndara u reflektuan edhe në kutinë e votimit, ku 73 vota të majta ishin pro dhe 42 opozitare kundër.